Nonën teme, kur kom gjetë shpi, tha jo, unë nuk e nëshoj shpin, po thëm publikisht, si kom thonë, se nëshon shpin, qysh se nëshon shpin, ani po të vrajon vetë, psa të vrajnë ata, po të vrajon. Nuk e kisha qëllimi me vra. Po s'kish kush që hek për shpis. E vetëmja zgjidhje është, kom qujtë me armë për tokë, brrrt, jashtë, e i kom bashku me ata, i kom qu. Idriz Bala, me njësi, më ka marrë edhe më ka thonë, kur s'e harroj, Val tha, ka nis pak morali, pak njësi, kërkoj për te nëse mund është me ardhë moralisht, më jep moral ushtarëve. E kom bë pa problem. Edhe se është dita ma e vështirë e jeme, që ajo. Se qatë ditë që më shku, nesrit ka marrë ofenziva që na ka marrë territorin e Gllogjanit. Ditë ma të vështirë nuk kem pas. Se na kuptohet, njësia kur së thy. Njësia si njësi. Mos flas rastin 3, 4, 5 individ. Njësia si njësi kur së thy. Kur. Veç kur e kem pas se s'ka rrugë si kem bo tërhekje. Për shkak municionit, shpenzimit municion ato. Edhe e di që me ngjesin e qasaj, të që me thonë, sot jem shku, nesrit, ka fillu në 6 orë ofensiva. Edhe kem luftu një periudhë, konë afër shpia Ramushit, Gllogjan, me njerë këtë pjesë ne e këshim pas një objekt ku rreshim na. Si morën, edhe tash une kom dal, po ra territori. Edhe kish informatën Idrizi, edhe ma ka thonë, bukfalisht, po ju thom kështu me sinceritet, kom ka thonë, Val, nuk mundem, kur far forme me të nimu, se na duhet me bloku tërheku, shko në shtab, shtabin i Gllogjanit, shko në shtab, kon të e gjojsh edhe tërheku. E që aty e di, një teme moralisht, më kapi një faj nati edhe pse s'kishin rrugë tjetër ata, po më kapi nati, që tash unë isha jo në gjendje e një luftari, isha me kom të majt në armë. Kur s'e harroj, jam shku në shtab. Tu hi në shtab, o kon, nëse e dini dyert aty ku i ka pas shtabi, i ka pas krejt në kur shpor. Si që ishin ndërkohë si kanë pas luftime. Po, o kon i troqë zallit i ma. E këtë pjesën kënej e, dikon livadhe për ballë, janë hi më ka jetu Praga. Sa s'të ndje që shkon shtab. Më ka sulmu Praga dhe unë e di që jam ra, zalli më ka pështu. Jam gjujt të edhe pështova. Jam të rektë që pjatyt edhe po jam kon moralisht i fortshëm. Unë e thom edhe pa dy komë të kisha hecë. Qa që kom pas, po jam kon pregaditëm që se kesh ma herët. Edhe kom vazhdu rrugës nëpër Gllogjan, kom da rrugën për më shku n'Jezhniq, për mi vorreza, që janë tash dëshmorëve. O ko një farë pike e kur s'e harroj, se për qëta kom shumë problem edhe më vje keq për shembull se njeri hin hak me emne, për me, s'kom qef me përmend, se dikon mund është e përmend, dikon ja, është, ajo nuk kom preke njerëz, po e di që jenë konë jo dy vetë, në pozicion, të vetmit, ku e mbrojshin onën e dy ose tre, e pe Jezhniqit. Edhe më kanë thonë, kur s'e harroj atë fjalë tyne, thonë, Zoti vraftë, tha kush t'ka pru ty këtu. Se unë më konë jo jaftë për luftë. Me konë, më konë shumë. Edhe kom thonë, vazhdoni punën juve, lem në ato, mos shko tha se një krejt shkijet një që nuk kom vazhdu. Edhe unë kom vazhdu, është deri te shkolla, afër shkollës, Jezhniqit. Është mrapa shkollës, që është ne ka vjen rruga për Gllogjan, o koni truq që gjujshin për para dhe o koni grëmullum. Fati jam, më kanë sulmu, pitana onëve. Djali vetëm të vazhdu, edhe tash unë rrëcov, qovë në për ato. E kom ka përcyu, kom hek shumë, shumë keq me kalu kanalin e madh kush e din. Është shumë i thellë dhe ka pas ujë edhe ose shitsa që i bëhet ai fal mashku si shet me njënën kom, shkojsha deri në gjysë, kthejsha kënej, shkojsha deri në gjysë, kthejsha kënej. Po interesant. Tash e di, po përpara se kom ditë. Si jem konë vëzhgum non stop. Përpara krejt se ata kanë pas edhe optike, kanë pas largësi, si pi largësi, si kanë vëzhgu. Na nuk e kem ditë, unë e di se gjithkund përcjellshim me minehas, të më sulmu. Të në atë rrugë, Gjithë kom shkue, se që kjo është përvoja. Kom shku afër një vije që i thojmë na që vadit, ose diçka që mbrohesh. Kur të sulmon m'u rrxu n'ta, se unë isha i paaft me ikë, që Edhe kom kalu nëpër aty, jem dalë te, te spitali i Se ra, ja, komplet ajo pjesë. Po flas spitalin ku e kem pas njerëz Në spital. Në spital jenë konë do farë livadhe që i ka marrë gjithë ujt, pranvera, ato mushke uj. Edhe kur që arroj asaj dhe tu kalu, s'ka dhonë as afat, as m'u rrxu, një predhë artilerisë ronë, Pej, pej kajt ardhë nuk di, jo mundu m'u rrxu s'këm s'ma jep mundësi. O ra, po fati jam, se toka e lagë nuk shpërthej. E bo një gropen sa të dihet, po nuk shpërthej. Edhe e di që më kalon hazi saj, kush e kupton ata që kanë përjetu e din, e, si pula pa kry thojnë te na. Isha kon tu shpurdh, hazi shumë i madh se u kon artileri e madhe kur ra aty, bum, edhe di që më fill apet, kom vazhdu edhe kom shkue deri në Lumbardh. E aty pat ra territori, e di që ra territori krejt edhe tashi patëm vazhdu, kam pas probleme. Tash është, është ta tregoj një ngjarje tash pej atyt. Shkoj aty e gjoj nanën teme, në shpi. Tjerët ishin largu, se kishin bo një farë të reke, komplet familja, se babe, vllazën, këta i kisha në luft, edhe ata familja i kon krejt të ri, thmija, tmerr. I kish largu thmin, nona eme, i kish çu me ata kojshit bashku edhe një, janë konë të bashkum në Bërliq, pi Bërliqit kanë pas me shku në ajo periudha kur e din një që në mbledhe, këtë popullatën që kanë mbledhë njës njës. Ajo është bo tash, na nuk Kom qef me saktësi, po e di që është bo një farë kishe si një shpërthejm na ju qejmë Shqipni e, e ta ish zema me ushtri. Edhe popullata ka pas me mbledh pesnic, pesnic që të me depërtu kishe me Shqipni. Po ndodhi tjetra, tjetër sen. Unë e di që nonën teme, kur kom gjetë shpi, tha jo, unë nuk e nëshoj shpin, po të them publikisht, Si kom thonë, s'e nëshon shpin, qysh s'e nëshon shpin, ani po të vraj unë vetë, pse të vrajnë ata, po të vraj unë. Nuk e kisha qëllimi me vra. Po s'kish kush të hek pi shpis. E vetmja zgjidhje është, kom qujtë me armë për tokë, brrrt, jashtë, e i kom bashku me ata i kom qu.